në liderit të PDSH-s, pyetje se gazetari të RTVM-s se si komenton zhvillimin në degën e Sugës, tha që preferoi të mos flasë jashtë temës. Ja për çka flas, unë të fletë për ikë konferencë tjetër. E tjetër tema. Po të kanë thonë, nëse dhe mëja, të kanë thonë të njëtën të bëshë, zahirë.